Universiteti i Prishtinës ka hap konkurs për pranim të studentëve të rinj, për të gjithë ju që keni rëfime për të thënë dhe doni këtë të bëni përmes filmit. Profili Regji Filmi ju ofron mundësi të mësoni filmin, duke bërë film. Në 8 filmat që do të realizoni gjatë studimeve, ju do të mësoni të gjithë hapat e filmbërjes, nga ideja deri në distribuim nga profesionistët më të mirë në vend. Profili ynë organizon workshop e shtesë duke sjell ekspert të fushës nga e gjithë bota. Të gjitha këto falas, nga se është universiteti më i mirë mbar kombëtar. Vizualizo ëndra tua. Bëhu UP.